sepse nuk ka islam pa sunet. Unë edhe një po pretendoj nuk ka islam pa sunet. Sepse nuk ka islam pa sunet. Kemi Kur'an. Sa u kanë e nevojshme fjale pejgamberit, miratimi I ti, një punë që e ka bë, edhe ajo që të bëhet si pjesë e burimit dytë e islamit. Shkone, pa hajtë le të nalim pak kështu logikisht, le të mendojmë pak. Pa duke përmendur këtë ajet. Po, sigurisht, ato që tham, edhe ky ajet është pastaj është argument që pejgamberi ajo detyra pejgamberi ka qenë shpjegimi I Kur'anit me fjalët dhe veprat e tij. Kjo një. Për shembull, ne kemi ato që quhet institucioni muftiut, apo Mufti është një dietar musliman I cili bën sqarimet nga tekstet e Kur'anit të hadithit, për shembull. Në qoftë se dietarët tanë kanë të drejtë ta shpjegojnë Kur'anin, këto po flas në aspektin logjik, se unë mendoj që malet I kanë me kuptu këta njerëz të cilët ndoshta mund kenë problem këtë aspekt. Qoftë ne dietarët e mëdhej, dietarët e ndryshëm, e gjatë gjithë historisë same, edhe sot kanë të drejtë me shpjegu Kur'anin. A nuk ka të drejtë ai të cilit I është zbritur Kur'ani dhe I shpallur Kur'ani, a nuk ka të drejtë me shpjegu Kur'anin? Në qoftë se pejgamberi alayhissalam dhe sigurisht që kjo ka ndodhur, ka shpjeguar Kur'anin. Ka shpjeguar pejgamberi alayhissalam, sigurisht që ka shpjeguar Kur'anin. Atë shpjegimi I tij, a duhet mirë për bazë apo jo? Sahabët, shokët e pejgamberit ku kanë qenë gjallë, ku ka qenë gjallë pejgamberi sa, çdo fjalë që ka thënë pejgamberi janë mundur me mësu për mendës. Pse? Sepse I kanë ditë që fjala e pejgamberit nuk është sikur se fjala e të tjerëve. Për faktin se është edhe ajeti kuranor që në fakt aty o ma janë të kuanil hawa in huve ila wahju juha. Kjo ajeti kuranor ku thot Zotë I të fëqirë shumë për I thot për pejgamberi sot o ma janë të kuanil hawa a I nuk pejgamberi pra Muhammedi nuk flet a.s. nuk flet me hamendje ato që e thot ajo shpallit që I shpallit këtu ma shumë mufesirët komentatorët të kuranit thënë si këtu ka të bërë me kuranin për në fakt kjo në kupton edhe kuranin për kupton, në kupton edhe të folit edhe shpjegime dhe zarime tjera që ka thonë pejgamberi a.s. pra ndaj djetarët musliman kanë thonë se shpallja është nda dy pjesë ato që është kuran dhe ato që është sunet që do thësë se edhe suneti fjalet dhe veprat e pejgamberit janë pjesë e shpalljes por kurani ka ardhë për mes vajit kurse pastena suneti ose hadithi është ma shumë për mes ilhamit, frimzimit që ka dhënë Zoti gjithë fuqishëm pejgamberit a isam pra ndaj po thëmë dhe njerë kush është muftiu I parë në finisame muftiu I parë gjithë djetarë muslimonë thënë së është muftiu I parë në finisame është pejgamberi sa. Që të thotë se e ka marrë ka lituajt kuranore, e ka marrë ka shpjeguar. Kjo është e përket asaj një. E dyta, qofse ne në mënyrë hipotetike, po themi që nuk kemi nevojë për sunetin si burim të dytë të Islamit. Shtrohet pyetja. Në fakt me këto e shkatrojmë Islamin, sepse nuk ka Islam pa sunet. Sikur që mund të themi nuk ka Islam, nuk mund të themi se Kurani është vetëm pjesë e Mekës dhe ajo Medinës jo. Mekka dhe Medina e plasën njëri tjetrën, por çfarë aspektin e shpallje se ato kuranore që kanë zbritur në Mekkë dhe që kanë zbritur në Medinë. Pak a shumë në farë formë është edhe sunet e raport me Kuranin. Pse? Allah gjithë fuqishëm në Kuranin famlar në urdhënohet për shembull namazin që kemi shtyllë fest, gjithë në muslimanë që kanë për obligim me fal, iqimus sala, falin namazin. Në rregull, në Kuran përmendet falja namazit. Po mënyra si më fal namazin, Namazi sabati ka 2 rekate, po flas për farzin. Namazi drekasi ka 4 rekate, po I qëndis. Pastaj kemi akşamin 3 rekate, kemi edhe yatsin me 4 rekate, po flas vetëm për farzët e 5 vakteve. Në rregull, në Kur'an përmend vetëm urdhri është që duhet ta falim namazin. Po si duhet ta falim namazin? Pejgamberi sa na vjen edhe na thot: "Sallu kama raitumuni usalli." I ka thënë shofet vet, sahabëve, na thot gjithë neve, çfarë si thot? Thot faluni ashtu sikur që po mshini, s'u po falin namazin. Për shkak namazin, kur ka dashur me fal pejgamberin sa pas u kthy prej miraxhit, ka ardhur Xhibrili e ka mësuar 5 vakte namaz ditën e nesërme. Me ngjesh ka ardhur ka treguar pejgamberin se si falen 5 vakte namaz. E pse Xhibrili pejgamberin sa me urdhën e Allahut gjithfuqishëm. Morri pastaj pejgamberin sa imse sahabët. Do thot tash në këtë rast, ku ta marrim në formën namazit? Ku ta dim se sabah ka dy rekate? Kjo në Kur'an nuk është. Ku dim se farzi I drekës ka 4 rekate? Dhe kështu me radhë. Ku I kemi këto? Gjitha këto kemi në sunet. Po si ta kryejmë se agjerimin, agjerimi po është përmend Kur'an si është të jemi të obligueshëm me agjëruar në muajin e bekuar të Ramazanit. Po çfarë prish? E çfarë se prish agjerimin? Kur fillojmë detajet ato farzët e vaxhibët e sunetet ku I marrin me këtë? Këtë to pastaj na pjesën tërmuese këtyre e nxjerrin prej sunetet. Do thotë që ata që mendojnë se mund të pasi islam pa pa pa
pa sunet kanë gabim, ju gabim kanë, po dhe nuk është absurde kjo, është absurde për shkak dikush me thon un jam musliman dhe pastaj më privue, më privu prej drejtës pejgamberi sa më pas të drejtë në komentu Kur'anin. A ka shpjeguar pejgamberi sa Kur'anin? Po. A do ta marrim shpjegimin e pejgamberit Kur'anit? Po. Po çka është kjo? Kjo është hadith apo shpjegimi që ka bërë pejgamberi Kur'anit ose edhe sqarime të tjera që ka dhënë pejgamberi sahabëve, shokëve të tij që është pjesë e hadith, ose veprimet që ka bërë pejgamberi sa, sikur që thamë neve, ato veprime, si ka veprime të tjera, janë disa veprime, të cilat nuk janë pjesë e sunetit, pa është tem tjetër, kurse në përgjithësi, gjitha veprimet, me përjashtimet e vogla, janë ato pjesë e sunetit, dhe prandaj sunetit, është burimi i dytë, i pavarur i Islamit. Çfarë do thotë i pavarur? I pavarur, kemi dy burime të pavarura. E përmendam duke në fillim të misionit, është Kurani i famlart. Çfarë do thoni i pavarur? I pavarur do thotë që ose kemi një ajet kuranor, kemi një ajet kuranore, mjafton këto ajete kuranore si argument për neve. Qofse nuk ka ajete kuranore, pastaj kthehemi te vim te burimi i dytë, sepse mas pari ne, qofse do më sqaruar diçka do t'i drejtojmë Kuranit. Do shoh a ka ajete kuranore apo jo. Kto kanë bërë dietarët. Po s'ka ajete kuranore, qofse ka ajete kuranore, mjafton. Po mund të jetë edhe hadithe me ardhme me sqaru ato që ka thonë Kurani mbi të përgjithësuar. Sikur që tham, falja e namazit është fars, por vjen pasaj Kurani e sqaron dhe detajon çështën e namazit, e haxhit, e zekatit, e plot obligime të tjera. Në rregull, tash ti kush puna të Kurani. Ka raste kur hadithi vjen s'ka jetë kuranore. Djetarët janë këthyje, kanë kërkue, kanë qyrë, a qëfar ka thonë pejgamberi sa? A ka vepruar diçka në lidhje me këta? Tash që se pejgamberi alisëm ka vepruar një punë. Kjo punë, këtë vepër që ka bërë, a është pjesë e shpalljes? Ne thamë ajo se këto pejgamberi ka bërë, ishë inspiruar nga Zoti, ato që quhet ilhami, në rregull. Tash këto veprime që ka bërë pejgamberi sa, do t'i marrim ne për bazë apo jo? A do të lekat kanë lekum fi rasulillahi usvetun hasene. Allah po thotë, ju e keni shembullin më të përkryer të rasulullahit. Tash këto veprime që janë, a janë të obligueshme për neve jo? Jo kuptimin e obligimit si fars, por kuptimin e asaj se a duhet marrim na prej pejgamberit apo jo? Kemi pasaj ato veprime sepse suneti që është, vepra që ka bërë pejgamberi son, qofse ne i bëjmë, marrim se vape. Qofse nuk i bëjmë, apo mirë po mohimi i sunetit si borimi i Islamit. Kjo do thotë shkatrim i Islamit dhe vërtet kjo është domthonë unë shumë më kuptua si ka mundësi një musliman, mi thon vetes musliman, edhe pas se më mohue sunetin, sepse sikur që thash, pas se nuk do të dinim ta falim as namazin, as ta agjeronim, që si ta agjeronim, as se si ta japim zekatin, as haxhin dhe plot gjëra tjera, po plus edhe plot gjëra tjera kemi që nuk jam përmend fare në Kur'an, dhe pas se vjen Kur'ani, vjen hadithi, suneti, si burimi i dytë, nga cilët pas se djetarë kanë djerë konkluzione dhe kanë dhënë sqarime të shumta.